Përshëndetje miq, jemi live në Ballkan në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Lajmi më i fundit sot na vjen nga Greqia, ku kryeministri Kyriakos Mitsotakis ka përjashtuar në fakt nga partia e tij një deputet të Krau të Djathtë, i cili në fakt ka bërë komente në lidhje me çështjen e emigrantëve, bëhet fjalë pikërisht për komente raciste të bëra pas fundosjes së një anije me emigrantë. Rojat bregdetare greke po vazhdojnë kërkimet për të mbijetuarit nga fundosja e anijes, ndërkohë që kanë vdekur të paktën 78 persona nga fundosja e kësaj anije me emigrantë. Ndërkohë zhvillimet e tjera sigurisht që kanë të bëjnë me Kosovën. Kryeministri Albin Kurti ka folur sot dhe ka thënë që diku nga java e ardhshme do të ketë një përgjigje nëse ai do të shkojë në Bruksel për një takim të kërkuar nga Josep Borrell me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Po kështu, në informacionet e tjera që na vijnë nga Kosova, Petar Petković, drejtori për Kosovën në qeverinë e Serbisë, ka bërë disa komente sot, të cilat sigurisht që kanë të bëjnë kryesisht me kryeministrin Albin Kurti dhe krizën në veri të Kosovës. Në një konferencë të jashtëzakonshme për media, ai ka thënë se nuk është e gjitha në dorën e Serbisë, ka ftuar bashkësinë ndërkombëtare që të ndaloj kryeministrin Albin Kurti për atë që thot, siç e thot ai, në fakt nuk ka më se për çfarë të flitet. Krejtë është prej Kurtit dhe kokës së tij të krisur dhe lëvizjeve të tij ku dëshiron që t'i vër flakën gjithë rajonit, ka deklaruar Petar Petković. Synimi i tij, sipas Petković, është nisja e luftës, jo vetëm në veri, por në të gjithë rajonin, pra në të gjithë Ballkanin. Ndërkohë ka reaguar edhe ish presidenti i Serbisë Boris Tadić, i cili ka thënë se Kurti dhe Vučić i ka vënë ball për ball, njësoj, ka thënë Kurti dhe Vučić po vënë për ball dy popuj dhe po krijojnë konflikte artificiale vetëm për të përfituar ata politikisht. Boris Tadić, ish kreu i shtetit të Serbisë, ka theksuar gjithashtu se dy liderët po rrezikojnë edhe atë që është arritur deri tani në dialogun midis dy vendeve. Pikërisht për të gjitha këto, ne do të flasim sot me Ehat Miftara, i është drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi. Ehat, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Faleminderit shumë që jemi ne sot në Ballkan. Do doja të filloja me një herë me ato lajmet e fundit që sapo i dham dhe që në fakt kanë të bëjnë me qëndrimet që vijnë qoftë nga Kosova, qoftë nga Serbia. Pra, kryeministri Kurti do t'jap një përgjigje javën tjetër nëse do të shkojë apo jo në Bruksel për një takim me Vučić, presidentin e Serbisë, ndërkohë që kemi akuzat ashpra që vijnë nga Beogradi, nga Petar Petković. Nga po shkon Kosova, nga po shkon Serbia, në fakt, cili është fundi, ose drita në fund të tunelit, në këtë kriz që ka nisur edhe që duket që përshkallëzohet çdo ditë më shumë? Po, Linda, e kemi thënë vazhdimisht në mbesin pra në thaj që për Kosovën pak është rëndësishme se që ka deklarojnë Petković, që ka deklarojnë Vučić, apo Pala Serbe, për Kosovën është rëndësishme se që ka kërkojnë ka të klarojnë në këtë rast partnerët tonë ndërkombëtarë në radhë pashë dhe Bashkëtë Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Fatkeqësisht, Kosova është, të thot, mund të themi me fjalën qëtë subjekt i sankcioneve ka shtetet të perëndimore. Do në besoj që kjo është tema kryesore e cila të duhet që ta ndikon dhe kryeministin Kurti ta ndikon institucionet e Republikës Kosovës në momentumin që sa jemi aktualisht. Javën në kaluar se qëshri civile kemi qenë dëftuar për të morë pjesë në një nga takimet për stabilizim asësim mes Kosovës dhe Bashkimit Europianit, le takim fatkesisht u anullua nga Bashkimit Europian të tështë i rezultati pastojave apo sankcioneve që tani më veqë janë vendosur Kosovës. Duke posë për bosë faktin që pjesë averiore tani është të temi një krizë totale ku nuk kanë siguri as policia, nuk kanë siguri as gazetarët, as qytetarët e Kosovës, të gjitha etniteteve, është e të mëzdoshme që në këtë rast qeveria Kosovës të ministri Kurti ta trajtoj me prioritet kërkesën e Bashkimit Evropian për të ulur në Bruksel, për të diskutuar dhe për të dhënë zgjidhje gjendjes në të cilin sot
të gjendet pjesa veriore. Nuk duhet haruar asë në faktin që nuk është duke pasur krizë asë në përëndim të Serbisë, asë në qanë në pjesën qëndrore të Serbisë, asë në pjesën jugore të Serbisë, po përplasën për një tritar një pjesë të teritorit të Kosovës, ku në emën të sundimit të ligjet, por është shkaktuar më shumë pas siguri, më shumë pas stabilitet dhe më shumë të temi problemet të cilat një një familje së të përbën lajmë të gjitha mediat ndërkombëtare. Është po e fundi që kryeministri Kurti të reflektoj, por përveç kryeministrit Kurti të nbesoj që tani më presidenti i Republikës është dhunuar dhe njëta të duhet të ushtrej autoritetin e saj kushtetus, të ushtrej rolin e saj kushtetus, ligjor të Kosovë, njërë që të intervenoj të ndikoj të kryeministri Kurti që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt që është e mundur. Kosova po luan ping-pong, mund të them, kryeministri Kurti në veçanti, me partnerët ndërkombëtar, për drejtësaj kemi kërkesat në tavolinë nga SHBA, nga Bashkimi Evropian, nga përvajsusi Lord Borrell, nga Escobar, nga Lajçak, kryeministri Kurti, në vend që të japë përgjigje në këto kërkesa i njëti vë kushtet e reja Bashkimit Evropian, të cilat pasaj një farmyre po ndikojnë qoftë në shkallëzimin e situatës, po që është më vështira, më rënda është që në sy të partnerëve ndërkombëtar është Kosova ajo që po akuzohet se nuk po është konstruktive në këtë rast në dialog dhe nuk i përpojnë përmbush pjesën e saj të obligimeve të përket të shkallëzimit të situatës në pjesën veriore të Kosovës. E kuptoj, e kuptoj. Në fakt, ka pasur dje një intervist online, një konferencë shtypin, më sakt, Gabriel Escobar, emisarit të lartë Amerikan, në lidhje me këto çështje, dhe kishe në fakt një pjesë e këtyre deklaratave që vinin nga Escobar, ishin ndoshta nga më të ashprat që kemi dëgjuar. Unë do doja vetëm një minutë e gjysëm të dëgjojmë nga ajo çka ka thënë Escobar dje dhe ta diskutojmë pak bashkë. We are asking both countries to take a stake in regional stability. And those who want to be partners with us will work closely with the Europeans and with the Americans on the points that we have proposed, in fact, that we are insisting on to move forward. And because this is a regional issue, so one country and one leader will not determine the course of regional and European stability. So those who reject the partnership will see consequences. Ehat, Escobar thot, një vend dhe një lider nuk do të përcaktoj stabilitetin rajonal dhe evropian. Pra e zhvendos çështjen duke thënë nuk është thjesht çështje e Kosovës, nuk është thjesht çështje e sovranitetit të Kosovës, nuk është thjesht çështje e veriut, ka të bëjë me stabilitetin rajonal dhe evropian. Si duhet ta kuptojmë këtë? Tot fjalori tani më i emisorëve ndërkombëtar, fjalori partnerëve tonë ndërkombëtar strategjik, sa po shkon dhe po shpërsohet në drejtim të kryeministit Kurti, në drejtim të Republikës së Kosovës. Është shumë shqetësuese të thotë, si që përmendët edhe ju, që Escobar tani më nuk e konsideron të thotë kryeministrin Kurti, mos veprimet e qeverisë Kurti si veprime apo pasojë që mund të kenë vetëm në raport me sigurinë, stabilitetin Kosovë, por të thotë e zgjeron edhe me stabilitetin rajonal. Kjo është të thotë çështja kryesore ku politika kosovare, kryeministri Kurti duket po ka vullnet apo nuk po dëshiron t'i lexoj sakt mesazhet kërkesat e partnerëve ndërkombëtar. Partnerët ndërkombëtar vazhdimisht po e potencojnë se është shumë i rëndësishëm ndërmimi i ligjit në gjithë territorin e Republikës së Kosovës, në tek veçanta në pjesën veriore të Kosovës. Por për këtë kësaj është shumë e rëndësishme të thotë interesat gjeostrategjike, gjeopolitike të partnerëve tonë ndërkombëtar në Ballkan, në Ukrainë e më tutje. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian e ka ndihmuar Kosovën nga viti 99 këtej për të ndërtuar shtet, për të marrë një numër të madh të njohjeve nga shtetet të ndryshme, për të formuar institucione të qëndrueshme. Ka ardhur koha kur partnerët ndërkombëtar po kërkojnë një gjë të vogël nga Kosova, si them, do të thotë për të pasur stabilitet në këtë kohë krize kur po flasim me një luftë në Ukrainë. Dhe si duket, kryeministri Kurti Kosova thjesht nuk po duan ta dëgjojnë, nuk duan të dëgjojnë as këshillat, as kërkesat e mesëve tonë ndërkombëtar. Zoti Escobar dje
ishte një zgjuar po ashtu që besoj përveç i drejtuar kryeministit Kurti, i drejtuar dhe popullit të Kosovës, një famyre duke u arsyetuar para popullit të Kosovës se Amerika i ka qëndruar gjithmonë pranë dhe se edhe në vitet e fundit të gjitha kërkesat që kanë ardhur nga Kosova i kanë marrë me shumë seriozitet dhe i kanë dhënë përparësi edhe në raport me kërkesat që kanë ardhur nga Beogradi. Kështu që unë besoj që kërkesa e fundit e zotit Escobar ishte si një lloj lutje për kryeministin Kurti të reflektoj, sepse nëse në ditët e vazhdim, javën e vazhdim nuk do të ketë reflektim nga qeveria Kurti, nga kryeministri Kurti, unë jam i friksuar se pasojat që kanë ardhur nga Bashkimi Evropian do të vinë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ato mund të jenë shumë të rënda jo vetëm për Kosovën, por edhe për vetë kryeministin Kurti. E kuptoj. Në fakt kryeministri Kurti ka folur sot, por nuk duket se ka bërë ndonjë hap mbrapa, përkundrazi është duke shkuar me kokëforci, stoicizëm në atë qëndrim që ka pasur gjithë këtë kohë. Unë do doja të shohim është gjithashtu diçka shumë e shkurtër nga ajo që ai ka thënë sot, që ta diskutojmë eksaktësisht fjalë për fjalë qëndrimin e tij. Unë pata kërkuar që takimi të jetë në javën që po shkon në Bruxelles me urgjencë dhe kam propozuar planin 5 pikësh. Mirë po tash kemi një kërkesë që takimi të jetë në javën e ardhshme. Njëherë u tha data 22, pastaj u tha data 23, pastaj data sërish 22. Unë do ta diskutoj me ekipin tim dhe me siguri që do t'i japim një përgjigje në fillim të javës ardhshme. Kurse në këtë dialog unë jam i angazhuar, por ajo çfarë po mungon është sekuencimi për zbatimin e plot, pa vënesa dhe pa kushte i marrëveshjes bazike dhe i aneksit të implementimit. Një sekuencim i cili do të ishte i balancuar dhe fair, e që praktikisht është krejt i ndryshëm prej ati që farë ne na u patofruar me datën 26 prill. Pra, jemi të përkushtuar, jemi konstruktiv, mirë po nuk mundet që çfarë do sekuencimi të ketë më shumë se gjysmën dedikuar neneve 70. Unë e kuptoj që nene 70 janë nenet marrëveshjes bazike dhe unë jam interesuar që ti përfshi pa tjetër në sekuencim, por dedikimi atyre nuk mund të jetë me aso prioriteti dhe përmose. Ehat, duke qartë që kryeministri vazhdon është e njëjta mënyrë të folurit, të njëjta kërkesa, a thua se nuk po ndodh asgjë në veri, a thua se tre policë të Kosovës nuk janë rëmbyer apo arrestuar dhe vazhdojnë të mbahen në Kralev, 30 ditë para burgimit vendosi dje një gjykatë e Serbisë, vazhdojnë tensionet dhe protestat në veri, vazhdojnë të ketë sulme ndaj gazetarve, vazhdojnë të përkeqësohen marrëdhëniet me Kforin dhe me Perëndimin. Na duket ne, apo është kjo lloj ndjesie që vjen nga deklaratat e zotit Kurti, është e sakt kështu? Në të vërtet, kryeministri Kurti ka vendosur që gjithçka tjetër, çka nuk hyn në patër të temet të ndryshimit të qëndrimeve të ti, të politikës e ti një drejtimshe, është dëm kolateral, duke përfshi pazirat në pjesën veriore, sulmet të qytetarëve në pjesën veriore, sulmet ndaj policisë, dhe që ka po në djedë të të edhe sulme të vrajda nda i gazetarëve ku kishim gazetarët të cileve, cilët ju vetëm që lënduan, por pasën edhe tyrit e krahut dhe të lëndimit e tjera fizike. Duke mos harruar edhe tre policët e Republikës Kosovës, të cilët të janë të të në qendrat e paraburgimit, diku në Kralev, apo në pjesën qendrore të Serbisë. Ajo që kanë besoj që kryeministri Kurti ose nuk po dëshiron të kuptoj, ose nuk ka interes të ja komunikoj publikut, është fakti që me arritin marrëveshjes bazë në Bruxelles, në planin e veprimit në kohër, ka ndryshuar edhe koncepti i raporteve obligimeve që ka Kosova dhe Serbia në raport në përmbushjen obligimeve zyrtare nga marrëveshje. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të thotë me ndryshimin e këtij konceptit, ka ndërtuar një rrugë ku tani më Serbia dhe Kosova varet të cila dëshiron të avancojë drejt integrimit
evropian në mënyrë të pavarur nga njëra tjetra. Nëse Kosova e ka për interes për të bërë pjesë e familjes evropiane, për të përmbush obligimet që ka dorë nga marrëveshja bazë, do të duhet të përmbush gjitha obligimet që ka marrë në Ohër dhe në Bruxelles, dhe nëse kjo të ndodhte nga ana e Kosovës, kjo do të shpërblehej pastaj edhe me avancim të integrimit evropian, me antarësim në Këshillin e Evropës, me mundësi të antarësimit në UNESCO, Interpol dhe organizata tjera ndërkombëtare, dhe çka është edhe më rëndësishmja, atë çka e kanë thënë ambasadori amerikan, ushtimin e ndikimit të Amerikës të Bejës të pas shtetet mos njëse për të ndryshuar qëndrimin e raport me Kosovën. Po ashtu, për herë të parë është diskutuar që nëse Kosova do të përkushtojë obligimet që ka në Bruxelles, do t'i hapi rruga për të nënshkruar dhe të partën e për partneritet me përpoq, si një parahyrje e Kosovës në NATO. Në anën tjetër, do të edhe për kundër asaj që Kryeministri Kurti kërkon sekuentim në përmbushjen obligimeve që ka Kosova dhe Serbia, i njëjti nëse do të mendon të për interesin strategjik të Republikës Kosovës, do t'i përmbushë obligimet që ka në raport të të Kosova, sigurisht të kërkuar që dhe Serbia të bëjë pjesën e vetë, por që kjo në mënyrë pastaj që të ndikoj në avancimin e Kosovës në integrimin evropian. Në momentin ku jemi, Kosova do të përmenda në fillim të këtij emisioni, Kosova sot janë ngrirë raporte sa i përket antarësimit apo avancimit në marrëveshjen për stabilizim asocim. Edhe ashtu Kosova është vendi i fundit në Ballkan sa i përket integrimit evropian. Kosova është vetëm shtet që nuk bën pjesë në mekanizmat të rëndësishëm ndërkombëtar siç është Çili e Evropës, UNESCO, Interpol. E Serbia do të thotë është një mekanizma, Serbia është në një rrugë të avancuar të integrimit evropian, andaj ku i konvenon më shumë kjo status quo, sigurisht që i konvenon Beogradit, i konvenon Serbisë, dhe kush e paguan faturën për këto dështime, e paguan populli i Kosovës, Republika e Kosovës. Është koha që kryeministri Kurti të reflektoj, sikurse është koha e përsëris që presidenti i Republikës së Kosovës pas fjalimit të stëdëm, pas deklaratës që pas stëdë, është që ta ushtojnë ndikimin e saj, t'i kthehemi dialogut, t'i kthehemi takimeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, në mënyrë që në radhë të parë të fillojmë me çetimin e gjendjes në veri për të vazhduar pastaj me dialogun në Bruxelles. Në radhë të parë, siç e ka thënë ambasadori amerikan në Prishtinë, duhet ta shuajmë flakën zjarrin që është në shtëpinë tonë. Ne në vend që ta shuajmë këtë zjarr fatkeqësisht për çdo ditë që duhet po hudhin vaj më shumë në mënyrë që ky zjarr pastaj të zgjerohet. E kuptoj. Në fakt, a mund të themi tani që është e qartë që presidenti Osmani dhe kryeministri Kurti kanë qëndrime të ndryshme në lidhje me këtë krizë? A është tashmë evidente apo ende jemi? Do të jemi qartë. Presidenti Osmani pa dyshim që ka një qasje shumë më konstruktive, shumë liberale nga part me partnerët tonë tërkomtarë. Presidenti Osmani ndoshta edhe mbasi për shkak të arsyes që ka qenë në një kohë shumë të gjatë në politikë, duke qenë vetë qytetar një presidenti nga rrota e lidhjeve demokratike të Kosovës pasmirë të Idiu, e kupton rëndësinë e koordinimit, bashkëndimit dhe bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilën nuk është çështë duke kuptuar kryeministri Kurti dhe të cilën në fjalmyre thjesht nuk është duke respektuar miqt ndërkombëtar. Unë besoj që presidenti Osmani në këtë javën e vazhdim, nëse kjo qasje ngurë të kryeministit Kurti vazhdan, e njëta do të ndrëj qasje ndërshdo e në raport me kryeministit Kurti dhe në kuatës kompetenzave të përgjithsive të taj kushtetuse, një fanyre të marrë ndërshdo e rrallë më vendimtar për të rikuperuar dhe për të rivendosur raportet të mira me mes në kontor me efekt veçanë shëbaz dhe bashkën evropian. E kuptoj. E hatë një fara, falemderit shumë që ishe me ne sot në Balkan. Falemderit shumë. Falemderit. Mishtemi isha me Ehat Miftaraj, drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për Drejtësi, dhe në fakt e mbyllëm bisedën me të aty ku duket që do tjetë edhe një çështje që do të vazhdojmë të diskutojmë, që ka të bëj pikërisht me qëndrimin e presidentes Osmani. A është sa i ndryshëm është në fakt nga i kryeministrit Kurti? Dhe ajo që shohim që zonja Osmani vazhdon të jetë gjithmonë e më shumë tani një partnere e komunitetit ndërkombëtar, aktualisht ndodhet në Berlin, ka pasur vizita të nivelit të lartë atje në Bundestag, do të doja që të shohim tani një kronik e cila pikërisht ka të bëjë me komentet e saj të bëra në Berlin.
Presidenti e Kosovës Vjos Osmani, ndryshe nga aleati i saj, Kryeministri Albin Kurti, po përdor një gjuhë më të zbutur në raport me dy aleatët më transicion ndërkombëtar, SBA dhe BE. Nga Berlin e apërcodhi nevojën për ulje në trues dhe te i kalim të mos marrëveshjeve të fundit të Kosovës me SBA dhe BE. Mos marrëveshjet aktuale të Kosovës me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të te i kalohen. Është koha të ulemi për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme. Nuk mendoj se mos marrëveshjet mund të anashkalohen duke sulmuar njëri tjetrin në media, por nëse ulemi dhe flasim. Por dhe kritika ndaj BE-s nuk munguan. Vjos Osmani vuri në dukje se vetët e BE-s kanë pasur qëndrim indiferent ndaj Serbisë sa herë që ajo ka shkelur marrëveshjet me Kosovën. Ka pasur shkelje të vazhdueshme në këto dy muaj të fundit që nga 18 mars sikur u bë marrëveshja, por asnjëherë deri më tani nuk kemi dëgjuar një lloj deklarate nga Bashkimi Evropian duke thënë: "Po, kjo është një shkelje e marrëveshjeve." Mendoj se kjo po e inkurajon Serbin që të mos kujdeset për procesin dhe po dëmton besueshmërinë e procesit të dialogu. Osmani u ndal dhe në dy kërkesat kryesore të Kuintit ndaj Prishtinës, organizimin e zgjedhjeve në 4 komunat e Veriut dhe tërheqjen e forcave policore. Ajo sqaroi se kanë mbetur vetëm disa detaje që duhet të sqarohen para se të plotësohen. Ne kemi kërkuar mbështetjen e partnerëve tan për të siguruar që Serbia të mos ndërhyjë në mënyrë të paligjshme në zgjedhjet e një vendi tjetër, siç bëri herën e kaluar, dhe që të mos u bëj presion serbëve të Kosovës që të mos marrin pjesë, por deri më tani nuk kemi marrë përgjigje. Mos marrëveshjet aktuale të Prishtinës me BE dhe SBA, presidentja i lidhi me pakënaqësitë e vendeve partnere për situatën e krijuar në veri që nga 26 maj, kur kryetarët e rinj shqiptar shkuan në ndërtesat komunale në shoqërimin e forcave policore. Megjithatë, përgjegjësia për situatën e krijuar sipas Osmanit mbetet në Serbi. Ndërkohë pritet një numër zhvillimesh në fakt edhe gjatë fundjavës edhe javën e ardhshme. Pikë së pari ndjekim me shumë interesim atë çfarë ndodh në veri dhe si po shkon situata, nëse mund të kemi ndonjë lloj shtensionimi apo tërheqje apo përshkallëzim të mëtejshëm, dhe sigurisht pritet gjithashtu përgjigja që do të shkojë në Bruksel, qoftë nga Prishtina, qoftë nga Beogradi, për një takim të kërkuar nga Josep Borrell, zyrtari i Lartë Evropian, pra për një takim mes Kurtit dhe Vučić, që do të duhej që të synonte në shtensionimin e situatës në veri të vendit. Rikujtoj gjithashtu që Gabriel Escobar, zyrtari i lartë amerikan, e ka konsideruar këtë krizë që po ndodh atje, pra jo thjesht si një krizë të Kosovës, të veriut të Kosovës, por si një krizë rajonale dhe evropiane. Dhe sigurisht që ka paralajmëruar që nëse palët nuk janë të gatshme për partneritet, do të ketë pasoja. Dhe ky është edhe fundi i Ballkan për sot, ne do të shihemi përsëri të hënën në Ballkan Update, ju lënë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars, ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën ton abcnews.al. Miru pafshim, shihemi të hënën.